Rikthehemi pas hapësirës publicitare në transmetim të drejtë për drejtë në News 24, emisioni kjo javë, ora është 9:18 minuta dhe jemi në pritje të nisjes së protestës orarit zyrtar që është vendosur këtë herë për në orën 19:00. Kemi përfituar në fakt nga koha sepse më pas do të jetë gjatë gjithë kohës në regji dhe në studio me mua është kryeredaktorja News 24 Anila Jole, e cila qëndron gjithmonë në ato kufjen që ne kemi dhe merremi bëjmë lidhjet me terrenin apo me gjithçka informacion që vjen. Përshëndetje, mirë se erdhën në studio. Përshëndetje, mirë se gjej. Një ditë shumë e ngjeshur pune është edhe për median, sigurisht pjesa e protestës, janë shumë protesta që janë zhvilluar nga ana e opozitës bashkuar dhe presim që të shohim protestën e radhës dhe zhvillimet e saj. Si kryeredaktore e News 24, çfarë pret nga kjo proteste ditës sotme, duke e lidhur me atë çka kemi parë deri tani? Nuk është se pritet në një ndryshim i madh, ajo që më përshtypje është përshkallëzimi i orareve, pra në qoftë se u kujtohet protestat filluan para ditëve gjatë kohës që zhvilloi parlamenti, u zhvendosën pas ditëve në orën 18, 18:30 dhe sot në orën 19. Më kujtohet një fjalë urt popullore lidhur me errësirën, domethënë ideja është që sa më shumë këto protesta shtyhen në kohë, aq më shpejt errësohet, ndodhin incidente, gjëra të papëlqyera, është vështirësi identifikimi autorësh e tjera. Megjithatë, nisur nga deklaratat e dieshme, të cilat më bën mjaft përshtypje të kryetares LSI-s Monika Kryemadhi, të apelit që bëri sot presidenti Ilir Meta apo edhe të apelit të ambasadës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës, i cili në fakt nuk është i pari, por sot ishte më specifik kundër dhunës dhe gjithë ambasadave të tjera në protestat e shkuara. Mendoj se kjo do të jetë një protestë e qetë dhe me jo me akte aq të mëdha apo aq të forta dhunë sa ato të kaluara, sidomos ajo e së shtunës së shkuar. Pra nuk është se do të ketë ndikim tek opozita deklaratat e ndërkombëtarëve? Do të kenë pra, këtë po them, do të jetë sot, do të jetë disi më qetë, kështu e mendoj unë. Tani gjithçka mund të dalë jashtë parashikimeve, por besoj që do të jetë disi më qetë. Po përjashtim fakt të ditës sot, me që ka patur një ulje të toneve, të tjera liderët e opozitës kanë justifikuar atë çka ka ndodhur në protestat e mëparshme, dhunën e zhvilluar dhe madje është përse është në të njëjtën në të ose e kanë mohuar, për shembull një ftuar që kishit ju javën e shkuar nuk e quante dhun, ose shumë përfaqësues të tjerë të opozitës nuk e quajnë dhun, gjithsesi ajo është dhun. Po, edhe zoti Mustafa më larg se më parë. Pikrisht. Në përcaktimin e fjalës dhun, ajo hyn tek dhuna dhe pastaj kundërpërgjigjja e policisë padyshim do të jetë sepse edhe unë shpesh i bëj pyetjen vetes nëse policia nuk do ta përdorte gazin lotësillës apo ujin me presion, çfarë do të ndodhte me institucionet? Shumë kush mund thotë se institucionet nuk janë njerëz, janë godina dhe dhuna mbi tonë nuk është e dënueshme apo nuk shkakton ndonjë problem, por problemi që shkakton është goditja e shtetit. Rrëzohet shteti në një kuptim të figurshëm. Kështu që besoj se policia nuk do ta lejonte këtë dhe përdor gazin apo ujin me presion. Në fakt të diskutueshme kanë qenë bombat Molotov. Të paktën në këtë studio janë shprehur nga ana e Partisë Demokratike se nuk kanë qenë mirëfilli Molotov, por që të mos i hym këtë diskutimi, nuk e dim a do të shohim edhe ditën e sotme pikërisht aq intensitet në goditje të institucionit të kryeministrisë, kryesisë kuvendit, parlamentit. Shpresoj që jo. Ne nuk mund të hym studime nëse ishin bomba Molotov ose jo, por ishin mjete piroteknike të cilat shkaktonin zjarr, shkaktonin djegje dhe nëse do të preknin një njerëz, qoftë ai një protestues, siç ndodhi në një nga protestat e kaluara apo një polic, ai mund të shkaktonte dëmtime të rënda dhe ndoshta edhe më keq. Pra nuk ka rëndësi nëse ka emrin Molotov apo gjithçka tjetër. Kthehemi pak tek zhvillimet, ato çka kemi parë përgjatë javës, janë katër letra të dërguara nga kryeministri Rama në drejtim të kryetarit të Partisë Demokratike zotit Basha, një insistim për të folur, për dialog, por nga ana tjetër edhe një bindje që kërkon të bëhet kryetarit të Partisë Demokratike se un nuk e lëshoj vendin. Pra çka do të thotë të qenit kryeministër i Shqipërisë. Kemi parë më pas edhe përgjigjet nga zoti Basha refuzuese. Do të vijohet kështu kjo gjuhë komunikimi si e keni parë komunikimin në distancë? Të drejtën që kur është shpikur Facebooku dhe kur gjithë jemi banor në thonjzat të ti, dhe gjithë rrjetet sociale mbas, po Facebooku është më shumë ai ku njerëzit mund të shkruajnë më gjatë, mua nuk ka pëlqyer asnjëherë komunikimi zyrtar në Facebook, sepse liderët politik, liderët shtetëror kanë institucione të tjera për të komunikuar, qoftë edhe publikisht, dhe më duket një nivel shumë i ulët për të komunikuar në Facebook. Megjithatë, kanë gjetur këtë mënyrë ndoshta për të shkuar shumë pranë publikut. Dhe jam bi dakord me presidentin Meta kur thotë mjaft me artime. Edhe unë nuk jam për këtë, por natyrisht duhet kujtojmë që Edi Rama edhe para këtyre letrave në Facebook ka bërë ftesë për dialog.
me gjithë të këqijat apo të mirat që mund të ketë, duhet të flasë si kryeredaktore, si gazetari një televizioni që ne jemi detyruar të përcjellim lajmet korrekte, mund të them që është një kryeministri zgjedhur i një shumice. Është brenda mandatit vetë, të marrë me votën e popullit, pavarësisht se sa e diskutueshme është kjo votë nga opozita, dhe nuk mundet që dikush të vër kushte, qoftë ai Lulzim Basha apo kushdo tjetër, që të lihet mandati në mes të tij apo afër fundit të tij, sepse dëshiron opozita. Nëse duhet ulen dialog, patjetër që duhet ulen dialog dhe duhet ulen si të barabartë. Çdo të thotë si të barabartë, kjo nuk do të thotë që kryeministri t'jap dorëqet dhe të ulet si i barabartë me liderin e opozitës, por të barabartë në diskutime. Problemi është se unë shikoj që zoti Basha nuk dëshiron të ulet në dialog edhe pse presidenti Meta e bëri një thirrje të tillë të shtyjë datën e zgjedhjeve me pëlqimin e palëve. Po në fakt unë dua të pyes, a ka dialog apo zgjidhje për 30 qershorin që mund të ekzistojë, që mund të ndodhë? Ky është problemi i madh dhe unë mendoj se ditët që kanë mbetur deri në datën 31 maj janë shumë decisive, shumë vendimtare për Shqipërinë, sepse nëse nuk ka dialog deri në këtë datë, që do të parashikonte një mbase shtyrjen e datës së zgjedhjeve siç vetë presidenti Meta e sugjeroi, atëherë i trembem një përplasje gjatë fushatës elektorale, gjatë ditës së zgjedhjeve. Nëse do të ketë një përplasje, do të ketë zgjedhje moniste për fat të keq dhe as pak zgjedhje të pranueshme moralisht. Ne dëgjojmë shpesh të na thuhet dialog, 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 apo ti bëhet thirrje kryetarit të opozitës. Në fakt dialog për çfarë? Se cili do të shtrojë kërkesat e veta. Dhe pastaj do të dikush do të lëshojë, dikush do të. Kushtet që opozita ka lënë tashmë gjithçka. Ka lënë gjithçka. Nuk e di se si mund të zgjidhet pjesa e mandateve, sepse as gjykata kushtetuese nuk funksionon në mënyrë që ndoshta një ankimim në gjykatë kushtetuese do t'u rikthente atyre. Këto gjëra do të zgjidhen në dialog, prandaj duhet ulen në tryezë dhe secili duhet të lëshojë që secili të marrë diçka. Pra nga ajo tryezë do të dalin të dy palët të fituar në tonëza nëse kërkohet diçka. Për të bërë një ndërthurje të bisedës, sepse me kërshërit nga publiku ndiqet edhe se simbulohet në një televizion protesta, sepse në fakt janë shumë, po të shumë në numër, personat e terenit, regjia, teknikat, gjithë që punojnë për cjelljen, hap pas hapit, të gjitha imazheve, të gjitha informacioneve për protestën. Si është ndjesia e për cjelljes e një proteste, si kryeredaktore, si gazetare, e më pas, ndoshta, a mund të shikni paralelisht edhe si një qytetare duke vendosur... Po, mendoja tani, unë si qytetare protestën të them asnjëherë, mos jem e sigurt domun, por nuk besoj se e kam parë si qytetare. Vitën e parë e kam parë si gazetare në terren dhe tani nga studiot, nga regjia në televizion. Është një adrenalinë e madhe, pavarësisht natyrisht që ti jesh në terren, është edhe më e madhe, por edhe këtu në regji, sepse në regji ne kemi detyrimin që të mbledhim pamje, të mbledhim detaje, të mbledhim informacionin që ata që janë duke na parë nga shtëpia apo nga lokali apo nga çdo ambient tjetër, të marrin informacion brenda atij ekranit të vogël, të mos shpëtojë asnjë detaj, që nesër të mos diskutohet që kishte dhunë, kishte incidente, kishte ndryrje të palishme policia apo jo. Ne duhet i paraqesim të gjitha. Dhe për këtë gjërasin të falenderoj gjithë gazetarët tanë, që nga Klodiana, Erioni, Klajdi apo Doriana, që kemi gazetarët tani mund të quhen gazetarët e protestës, kemi operatorët së dua të haroj askënd Vini, Nisin, Danielin, Klajdin, Klodin, Glendin, si dhe gjithë trunat e makinave direkte, ndoshta shikuesit tonë nuk i kuptojnë, por janë këta djem, fare të panjohur për ta, fare të padukshëm, të cilët bëjnë që në ekranin e tyre të vijë çdo detaj i kësaj proteste. Është padyshim një përgjegjësi shumë e madhe. Është një lloj stresi nëse ta quaja kështu, sepse duhet jemi në kohë reale të kemi gjithçka. Zakonisht opozita ka filluar të bëjë surpriza me lëvizjet e saj në protesta. Ndonjëherë kemi qenë të papërgatitur sepse jemi përqendruar që protesta do të zhvillohet shembull te kryeministria, ata kanë marrë rrugën drejt parlamentit, ne duhet jemi po kaq të shpejtë në shi, në të ftohtë, në diell që ne t'i ndjekim dhe të paraqesim çdo detaj. Është diçka shumë interesante, shumë. Pak për të kuptuar se si funksionon për gjithë ata që na ndjekin. Kthehemi tek ndërkombëtarët e Anila, duken ata më të tërhequr tani në deklaratat e tyre, ose më mirë themi kanë mbetur vetëm tek ato deklarata që ne shohim. Kujtojmë që në protestën e ditës së hënë kanë qenë të gjitha ambasadat që reaguan njëra pas tjetrës, ndërsa sot kemi deklaratën më të fundit nga ambasada amerikane. E hëna vinte pas një proteste shumë të dhunshme të së shtunës, nuk duhet të harojmë, dhe prandaj thirrjet ishin në seri. Mbaj mend, nuk arrinim të mbaronim lajmin flesh nga një ambasadë se vinte ambasada tjetër dhe ishin pothuajse në një frym të gjitha kundër dhunës. Ju bënin thirrje liderëve të opozitës të rishnin njerëzit e dhunshëm, policisë për vetë përmbajtje, pra ishin goxha të balancuar. Sot nuk kemi të tilla deklarata për shkak se protesta e SN-s nuk ishte një protestë që mund të quhet e dhunshme me përjashtim të disa incidenteve të drejtoria e policisë. Pra unë besoj që kjo lloj proteste do të jetë edhe sot. Por ambasadat kanë qenë të qarta, të forta në qendrimet e tyre në varësi të zhvillimeve të protestës. Ama ajo është të gatshëm për ndërmjetësim apo?
Deri tani jo, deri tani jo, sepse në fund të fundit, nëse do duam të bëjmë shtet, duhet fillojmë të zgjidhim vetë problemet tona. Nuk mund të presim gjithë jetën që të na zgjidhin ambasadat. Amerika apo Bashkimi Evropian. Nëse ne pas 25 vitesh, më falni 29 vitesh demokraci, se nuk po llogaris saktësisht, nuk kemi ende në gjendje të zgjidhim problemet tona të brendshme, atëherë nuk kemi brazgjë. Nuk kemi brazgjë, dhe në fakt kjo është për të ardhur keq. Ne jemi kaq vite që po nuk po quhemi se kemi kaluar këtë tranzicion në një gjendje jashtëzakonisht të vështirë ku nuk shohim tani të luftojmë për mirëqenien dhe për ecurim përpara, për prosperitetin, por ende luftohet për pushtetin. Dhe kjo është për të ardhur keq. Është për të ardhur keq. Si gazetare me përvojë, t'ju pyes, çfarë të veçante ka kjo krizë për ju? Krizë politike. Sepse vendi ka kaluar shumë kriza. Ama janë zgjidhur, në momentet caktuar, është arritur një marrëveshje, janë arritur negociatat. Duhet pranuar që ka kaluar shumë kriza, por situata ka qenë edhe më e rëndë se kaq. Këtë duhet ta pranojmë që ashtu si kriza, si zgjidhja, si protestat e kanë janë në një shkallë më të lartë. Domethënë, pavarësisht se në Shqipëri vazhdojnë ende që protestat i organizojnë partitë politike dhe nuk ka asnjë ngjashmëri me vendet e tjera të demokracisë ku protestat i organizojnë sindikatat dhe nuk ka asnjë lidhje me partitë politike, gjithsesi edhe protestuesit janë disi më të ndërgjegjësuar, më qytetar, policia patjetër është më profesionale, këtë duhet ta pranojë edhe opozita, nëse do t'i rikthehemi viteve të shkuara, pavarësisht se cila palë ka patur policinë. Policia është shumë profesionale në qendrimin e saj, edhe protestuesit edhe vetë qytetarët. Më kupton, gjithçka ka ndryshuar. Edhe kurse për zgjidhjen mendoj se arrihet më lehtë sepse më duket mua sikur ka diçka artificiale në të gjithën këtë. Duket sikur që në fillim palët do të bien në një marrëveshje, pra janë të ndërgjeshëm që në fillim që ata do të arrinë një marrëveshje, por hajde të bëjmë presion sa të mundi për të marrë sa më shumë. Gjithsesi tonat janë shumë të forta. Janë shumë të forta, por në fund nuk shkojmë kur deri në fund. Shkojmë deri tek limiti dhe kthehemi mbrapa. Si po të kujtojmë 17 majin, u duk sikur do bëj nami takuam duart. Pastaj fillojmë prapë dhe por gjithsesi Basha reflekton se është djegur nga kjo marrëveshje e 17 majit dhe se nuk do të ndodhë përsëri një gjë e tillë, apo mund të ndodhë. Po duhet të reflektoj edhe Rama në fakt, sepse me 17 majin dha disa ministri, disa zëvendës ministra dhe nuk e di vërtet Basha pse e pranoi, çfarë arriti me këto dhe Rama çfarë pa nga kjo, më kupton? Sepse kërkojnë zgjedhje të lira të ndershme në një kohë kur në Shqipëri kur nuk janë bërë zgjedhje të lira të ndershme, por ama procesi zgjedhor ka ardhur gjithmonë duke u përmirësuar dhe ne duhet ta pranojmë vetë se nëse të kujtohet vite përpara sa ditë rinin ne në studio për të numëruar votat, për të mbritur një kuti votimi nga Veriu tek nga një fshat i Veriut tek qyteti etj. Kurse zgjedhjet e fundit për 2 ditë ne kemi marrë vesh rezultatin. Pra këto janë gjëra që janë përmirësuar, por nuk bie re sepse koha kalon dhe ne kërkojmë gjithmonë perfeksionin të cilin duhet të arrijmë. Sepse shtetet tona fqinje, qoftë edhe shqiptarët vëllezërit tanë në Kosovë, mbarojnë zgjedhjet, nuk ndihet në qytet apo në fshat se ka zgjedhje dhe për disa orë del rezultati përfundimtar. Pse do të jemi në një vend kaq i çuditshëm në mes të Evropës që dita e zgjedhjeve të jetë si një ditë betaje, unë këtë akoma nuk arrita kuptoj. Në momentet që ne shohim kaq letra të shkruara nga kryeministri i vendit Rama drejtuar kryetarit të Partisë Demokratike Basha dhe kaq intensitet, a tregon kjo se po e sheh apo po e bën diferencën, po e njeh opozitën jashtë parlamentit, kryeministri i vendit me opozitën brenda parlamentit, sepse kemi parë deklarata tipit që nuk janë më në sistem se është opozita edhe ajo që është brenda në poltronat e kuvendit. Po nuk dyshoj në inteligjencën e kryeministrit, ai e kupton se ajo nuk është opozita reale dhe e kupton se me zgjedhje pa opozitën që është jashtë parlamentit nuk mund të ketë realisht zgjedhje, pra zgjedhje legjitime mund të quhen, sepse nuk ka asnjë shkelje ligji, por nuk mund të jetë moralisht. Unë e thash edhe çfarë, ne në 31 qershor, në 30 qershor do të shkojmë në kuti votimi duke votuar në qetësi dhe nëse do të jetë një ditë e tillë kur ne do të votojmë të vetmin emër që na paraqitet, do të kthehemi në shtëpi për të mësuar se është po ky emër fitues, atëherë mua do të kujtonin votimet e kohës së Enver Hoxhës, kam qenë e vogël, por e mbaj mend se si prindërit e mi votonin në qendra votimi ku kërcej muzikë popullore dhe festoj për kandidatin e vetëm. Dhe ai e di këtë. Prandaj dhe ai po kërkon ose më mirë po nxiton, po e kupton që koha po arrin në limite për t'i dhënë shansin Lulzim Bashës që të mos e lejoj këtë skenar. Pra, në këtë situatë do të ketë zgjedhje në 30 qershor, sepse opozita thotë do t'i bllokojmë, do t'i pamundsojmë këtë zgjedhje, do të shkohet në përplasje. Ditët e fundit duket sikur nuk do të ketë zgjedhje. Paktën
ajo të lë të kuptosh, sepse bëjmë këtu parasysh edhe reagimin e metës. Po, reagimin fillojmë me letrat e Ramës, intensive, ndryrjen e metës për shtyrjen e datës së zgjedhjeve, CDU, CSU me deklaratën e vet ku sugjeronte shtyrjen e datës së zgjedhjeve. Gjitha këto po krijojnë një klim që mund të arrim në këtë kompromis që të shtyjë data e zgjedhjeve dhe që të arrim këtu do t'i duhet kam frikë se do t'i duhet Lulzim Bashës të lëshojë nga kushtet i kryesor dorëheqja e Ramës. Të do ta presim dhe ta shohim. Po kjo duket se është edhe kushti më i panegocjueshëm për opozitës. Deri tani ka qenë i panegocjueshëm. Disa herë nuk është përmendur, disa herë është përmendur prap, nuk e di si do të shkojë, këtë nuk mund ta parashikoj. A ka rol bindja demokratike, kandidatët e pavarur që kanë dalë, që janë zotuar se do të kandidojnë? Nuk mendoj se ka një rol decisiv. Jo, nuk e shikoj. Këtë herë kemi një reagim të fortë edhe të biznesit, si bën thirrje politikës se po dëmtohet ekonomia, nga ana tjetër kemi parë edhe thirrjet për turizmin që kanë anulluar mjaft. Në çfarë situate duket se gjendemi? Edhe sikur të mos bënte thirrje biznesi apo sipërmarrja, ne të gjithë vetë jemi lodhur nga kjo situatë, jo nga protestat e fundit të opozitës, por nga gjithë kjo klim konfliktuale politike ne të gjithë jemi lodhur. Unë e thash edhe pak më parë, si qytetarët e Europës ne nuk duhet të jetonim duke u ngritur në mëngjes e duke dëgjuar çfarë thot Rama, çfarë thot Basha, çfarë thot Kremadhi apo Ilir Meta, secili duhet punojë për të ecur përpara për mirëqenien e vet. Për turizmin fundja, për gjithçka tjetër në jetën e përditshme. Kurse ne nuk po ta vesh edhe në edicionet tona të lajmeve, shumë pak vend kanë njerëzit e punës, njerëzit e sukseseve, arti dhe jo vetëm për fajin ton, por sepse koha fizike për një edicion informativ kaq është dhe zhvillimet politike janë pafund. Dhe për këtë në një lloj ndjesë duhet ta kërkojmë edhe ne, por edhe nuk kemi çfarë bëjmë sepse kjo shoqëri, ky popull është mësuar të ushqehet me lajme, kjo është e vërteta dhe ti e di shumë mirë. Ne dim shikueshmëri se si është kur ti trajton një temë për një njerëz të suksesit apo për diçka tjetër dhe kur trajton një temë politike ku aty për më tepër debatohet apo zihen edhe me shisha apo me ujë. Pra duhet të vi koha që ne ta lëm politikën pas të bëj punët e veta pa u ndjerë dhe ne të vazhdojmë jetën tonë, por kjo prap varet nga politika, është një cikël i mbyllur që jemi futur. Referuar protestës dhe zhvillimit të saj, në fakt pati deklarata edhe nga ana e zotit Besnik Mustafaj pak më parë për policinë. Në momentet që e pyeta në lidhje se si e sheh rolin e policisë apo sjelljen e saj, e pikërisht kanë mbritur edhe mesazhe në adresë të emisionit ku nuk bien dakord me atë çka është shprehur zoti Mustafaj pikërisht për përdorimin e gazit lotësjellës që nuk bëhet nga persona të specializuar lidhur me këtë, gjithmonë sipas deklaratave të tij ka ne nuk besoj se jemi të specializuar për t'ju futur kësaj teme, por unë do t'ju pyes edhe ju për sjelljen e policisë në marrëdhënie me protestuesit, me qytetarët, si e ke parë në të gjithë këto protesta të zhvilluara rolin e policisë, në ç pozicion është gjendur policia? Unë e thash dhe pak më parë, po ta krahasosh me vitet të shkuara, me protestat të shkuara, roli i të gjithëve ka ardhur duke u rritur cilësisht, domethënë, dhe padyshim e them që edhe policia është profesionalisht shumë më mirë. Po të kujtojmë, në protestat e stinës së shkuar, kishim një grup me police vajza në radh të parë të protestave. Pas incidentit që ndodhi me atë oficerin e policisë, ato zvendësuan me një grup tjetër policësh, por gjithsesi janë të parmatosur, janë të paveshur me antiplumba apo me mbrojtëse të tjera për të mos provokuar protestuesit. Kur dhuna agravohet, dalin në pa forcat e tjera më speciale. Dhe tani përjashtuar rastin e Said Dollapit, protestës të shtunës, ose në një rast tjetër që tani nuk po më kujtohet, nuk mbaj mend që të shohë në një polici që ndërryn dhunshëm apo në mënyrë të paligjshme. Tani në qoftë se ka në një pamje që ne nuk e kemi parë, unë kërkoj ndjes, por asaj sa kemi transmituar ne, unë kam parë që policët qëllohen nga ana e protestuesve, ata janë të parë matosur dhe nuk reagojnë. Dhe në fakt është një dileme madhe, sepse është në mbrojtje të institucionit ku është vendosur të rekordonë në të policisë. Me trupin e vetë, kur ka një mjet të fort, apo tani a i ka zidhur të profesion dhe është i detyruar që ta ushtroj, por gjithësësi është një njeri që mund t'i rezikoj tjeta. Thash, a i më lëtov që goditi një protestues, mund kështë goditur një punojës policie, i cili do t'i duhe ishin disa minuta t'i qëtë atë gjaketën me ripat me gjithë atë qka, edhe mund të rezikonte, sepse a i ja oqën shpejt atë këmishën që kishtë ati protestuesit dhe shpëtuan. Dhe prap, ju o thuj nga
Policia nuk më duket se ka një rol që mund të kritikohet. Tash me përjashtim të atij incidenti me Saidin, ndonjë tjetri që unë nuk e kujtoj ose nuk e kam parë. Në fakt opozita e ka mohuar edhe pjesën e plagosjes apo lëndimit të policëve të caktuar të efektivëve të policisë përgjatë protestës të zhvilluar javën e kaluar. Kjo është përgjegjësia e opozitës, sepse ne zyrtarisht kemi edhe një deklaratë zyrtare të policisë. Prandaj po themë përgjegjësia e opozitës nëse e mohon këtë, po kemi deklaratën zyrtare të policisë për 15 ditë shtarak dhe avokatës popullit që shkoi vizitoi. Kështu që nëse do të mohojmë këto, atëherë unë nuk kam dalë të bëj bilancin, por i kemi lajmet që ne japim gjatë protestës. Opozita mbase nuk i ka dëgjuar, ka qenë në rrugë ende nuk e di. Kur flasim për zhvillimin e protestave, duhet të pyes edhe për rolin që kanë gjuha e përdorur nga ana e politikanëve. Sa ndikon kjo? Gjuha ndikon shumë dhe ajo nuk dëgjohet dhe nuk ndodh vetëm në protesta. Ajo ka filluar që në diskursin politik në parlament, në selitë e partive politike për t'u agravuar më tej në rrugë. Dhe s'duhet harrojmë se gjuha që përdor lideri politik përkthehet në dhunë tek protestuesit. Ose sa më e butë jetë gjuha, aq më e butë është edhe sjellja e militantit poshtë në bazë. Sa më e ashpër dhe e egër jetë ajo, aq më shumë dhunë dhe ashpërsi përkthehet në popull, në militantët e thjeshtë, në ata që nuk marrin mesazhet që duhet apo i përkthejnë keq. Patjetër që ajo gjuhë është shkaktare e gjithçka që ndodh në rrugë. Ndërkohë që ora është 19:34 minuta, nuk e di nëse do të na ndihmonte regjisorit paktën me ndonjë pamje nga përpara kryeministrisë, kemi një masat. Po, kemi një kryeministri përsëri të blinduar, siç ndodh gjithmonë, madje kujdesen që 24 orë më parë që të ndodh kjo, nuk e dim se si do të zhvillohet. Dita e sotme sot ketë fjalime apo jo, nuk e di regjia nëse do të na mundsojë ndonjë pamje. Duhet të jetë ndërgjegjësisht, megjithëse ora po afrohen, por sepse fillimisht mbliden tek selitë e partive dhe pastaj. Selitë, pas do të edhe kjo pjesa e kalimit apo qëndrohet tek kryeministria rreth një orë, më pas bëhet thirrje që të kalohet tek parlamenti apo drejtoria e policisë. A duket kjo si një shpërndarje e protestuesve dhe nuk i mban në të qendresën deri në fund? Kjo është një mund të jetë një nga strategjitë. Pjesa tjetër mendoj se është tek kryeministria gjithë protestuesit janë së tepërmi të ekspozuar, janë në një bulevard të madh, pa kthesa. Janë të kontrolluar, të monitoruar mbase nga mediat, nga kamerat që mund të jenë brenda kryeministrisë, kurse tek parlamenti terreni është i thyer dhe nuk mund të identifikosh atë që ushtron dhun, ndaj kujt e ushtron, kur e ushtron. Po ja tek i kemi edhe pamjet e drejtë për drejta. Po, janë shumë pak njerëz që kanë filluar të mbledhen. Ja tek janë pamjet e para këto që bën nga kryeministria. Bulevardi i Dëshmorëve të Kombit është vendosur kordoni i policisë, siç e shihni. Kujtojmë që në të gjitha protestat kemi parë ngjyrim me bojë të murit përballë kryeministrisë. Duket vizje pastruar sot. Edhe tek kryesia e kuvendit nga ana tjetër e kamerës ka vendosje të podiumit, do të ketë fjalime, nuk e dim nëse do të jetë vetëm nga zoti Basha apo do të ketë edhe fjalime të tjera apo thirrje, siç është ajo e zotit Noka gjithmonë që i fton qytetarët të devijojnë. Edhe zonja Kremadhi bëri thirrje dje që të dëgjojmë fjalime dhe të mos u shtrohet dhun. Pra, domethënë do të ketë një ulje të toneve nga Kremadhi. Mjaft, un prandaj e përmenda atë. Dhe ndikoi udhtimi në Shtetet e Bashkuara. Mbase udhtimi në Shtetet e Bashkuara, nuk e di se çfarë ndikoi, mbase edhe duke parë ato pamje dhe duke parë që nga një dhunë e tillë apo nga një agresivitet i tillë nuk është se ka ndonjë rezultat, sepse shpesh gënjen protestuesit apo dhe njerëz të tjerë me idenë që do shkojmë se do të rrëzojmë ramën, harrojmë që nuk mund të rrëzohet sepse ti qëllon me molotov muret e kryeministrisë apo sepse kanë qenë edhe këta në pushtet kur socialistët nuk kanë rrëzuar dot duke protestuar me makinat që i binin dyerve etj. Pra, nuk është kjo mënyra për të marrë pushtetin ose të spaku, nuk është koha, ka ikur ajo kohë, jemi në mes të Europës dhe ka ikur ajo kohë kur mund të pranohet një marrje e pushtetit me dhunë. Besoj. Nga përdorimi i gazit lotësjellës, por edhe botave me ujë, por kryesisht gazit lotësjellës, kemi parë edhe ankesa nga bizneset, nga banorë që kanë shtëpitë, sepse u përdorë shumë pranë shtëpive. Sidomos të drejtoria e policisë, të shtëpit janë pranë. Po, të banimit. Nuk e dim nëse do të shohim situata të tilla e ditën e sotme dhe sa e detyruar ka qenë fakt policia për ta ndërmarrë një akt tillë. Po, pra, është pak e diskutueshme, duhet të jesh tash specialist dhe duhet të njohësh mirë ligjin se në çpi këti je i detyruar ta përdorosh atë, por nuk mund ta them këtë, nuk mund marr përsipër se ishte momenti dur apo mund të kishte pritur edhe më shumë, por është e diskutueshme pjesa e gazit lotcillës, por dihet që është një mjet që përdoret nëpër protesta dhe është përdorur unë paktën ti e di kam ndjekur lajmet e Greqisë vazhdimisht dhe sidomos në kohën e kulmit të krizës ekonomike në Greqi, protestat ishin të përreshme.
theksoi jo protesta partijake, por protestat të sindikatave të grupeve të caktuara shoqërore, u gazi lociullës ishte një nga mënyrat për të shpërndar njërës dhe irituar të cilët të thyenin madje dhe biznese private, gjithçka tjetër. Por tani nëse është mundur të shmanget këtu, këtë pjesë nuk mund ta them, do të ishte mirë të shmanget sa më shumë. Ndoshta uji do të ishte një mjet që nuk dëmton në asnjë formë. Ne kemi parë këto protesta, por kemi parë edhe protestën e studentëve. Mban mend valën e protestave të studentëve që ishte, rikthimi ishte shumë i dobët, e pam vetëm dy ditë më parë, pikërisht ditën e mërkur, por gjithsesi referuar memeve që kanë përdorur studentët ishin mjaft efektive apo jo? Nuk e di nëse ndani njëtin mendim më shumë meme si ato të studentëve se sa molotov të përdorur. Po jo vetëm memet, e gjitha ishte një mrekulli. E gjitha ishte një mrekulli. Dita e parë nuk e di bashkë kemi që në transmetim apo jo, kur mua më erdhi një video nga rruga e Durrësit, marr nga kati sipër me një pallati, se ne dëgjuam që po mblidhen studentët, por askush nuk e kishte idenë e përmasës që do të kishte kjo protestë. Dhe un kur kam parë video në celular tim, kam lëshuar pas thirrje nga habia, domethënë wow, nuk isha parë, domethënë që në kohën kur isha unë studente kisha parë një protestë aq të madhe. Ajo ishte një protestë që emociononte padyshim, me të gjithë elementet e saj, me mënyrën se si qëndronin, me mënyrën se si protestonin, me mënyrën se si kur largoheshin, pastronin vendin ku kishin qëndruar, me memet e tyre, me fjalimet frymëzuese që mbanin, saqë vërtet unë besova që nga kjo protestë do dilte lideri i ri politik, por me sa duket i kemi kaq të fortë këta liderët e vjetër dhe kaq të lidhur me njëri tjetrin sa do të jetë vështirë dhe për ca vite të dalë një lider i ri dhe kjo është për të ardhur keq. Do dua të kthehem edhe një herë gjuhës përdorur nga liderët. Në fakt konkretisht kryeministri Trana pikërisht edhe një herë tek letrat e dërguara. Ka akuza, ka etiketime, gjuha e shkruar e përdorur. Sa me vend ka qenë? Nga të dyja palët është gjuhë e rëndë e përdorur. Domethënë, duhet të kujtojmë, duhet të mendojmë. Kryeministri shpreh gjithmonë se ka forcën e fjalës, forcën e të shkruarit. Po forca e fjalës, nuk do të thotë përdorësh fyeri apo etiketime, por nuk mund t'i adresoj vetëm kryeministrit, të gjithë thash pa përjashtuar asnjërin, fjala kriminal, fjala hajdut, fjala se s'dua ti përmend tani në këtë studio, gjithë ato epitete janë bërë më së normale në diskutimin politik shqiptar dhe kjo nuk është fare normale sepse është e keqja që dhe veshët tanë po mësohen me to dhe nuk na duken as pak më fyrje, por nuk i dëgjon rëndom në për parlamentet e botës edhe nga liderët politik fjalë të tilla për njëri tjetrin. Pra duhet këtë një cak edhe tek akuzat që bën. Gjithçka këtu ka kaluar masën, nuk kam Ndërkohë që minutat kalojnë, është ora 18:40 minuta, ende nuk është ajo pjesëmarrja që pritet, sepse kjo ndodh në minutat e fundit dhe kryesisht arrin kulmin momentet që dalin nga selit pikërisht zoti Basha nga Partia Demokratike dhe Monika Kryemadhi nga LSI-a, por çfarë nuk kemi dëgjuar këtë ditë, apo jo, për protesta, që do të ketë shumë dhunë, që do të jetë më e madhe se ajo është zhvilluar më përpara, madje kemi dëgjuar edhe që do të qëndrojnë për një afat pacaktuar përpara kryeministrisë. Dhe në fakt, më pas nuk është se rezulton gjithmonë, por ajo që gjithmonë bëjmë pyetje të gjithë është, do të jetë kjo protesta e fundit e opozitës apo do të vijohet kështu? Sepse opozitarët mendojnë se kjo është rruga e duhur për të hequr Edi Ramën. Protesta dhe vetëm protesta. Nëse do të jetë kjo e fundit apo jo, këtë nuk e di, bile shpeshherë as vetë eksponente e Partisë Demokratike nuk e din se çfarë do të ndodhë, sepse zoti Basha me sa duket me një rreth shumë të ngushtë njerëzish e mban organizimin e protestës, por mund të them, e thash dhe pak më parë që deri në 31 maj duhet të ketë zhvillime. Dhe nëse do të ketë zhvillime pozitive, atëherë kjo mund të jetë protesta e fundit. Nëse nuk do të ketë, atëherë do të jetë jo vetëm protestë, por diçka edhe më shumë për muajin që presin, do të jetë një muaj i vështirë. Sepse hyjmë edhe në fushat zgjedhore pikërisht. Është një fushatë që në fakt nuk dim se si do të realizohet. Nuk kemi provuar, si shta dhe zonja Glober ose Bes, nuk kam monitoruar kur zgjedhje pa opozitën dhe ne nuk kemi zhvilluar kur një palzgjedhje të tilla, një përvojë e re është dhe kjo. Shpresoj të mos ta kalojmë këtë përvojë. Kur flasim për Lulzim Bashën, gjithmonë pashmangshmërisht është çon logjika edhe tek lideri historik i Partisë Demokratike. Zotit Berisha e keni ndjekur deklaratat e tij të fundit, më të fund me Blendi Fevziun në opinion, sa ndikim ka Berisha tek Basha në gjykimin tuaj si gazetare dhe në rrjedhën se si mund të marrin gjërat, sepse theksojmë këtu faktin që zoti Berisha është gjithmonë për një demokraci që arrihet me shumë sakrificë dhe forcë. Unë mendoj se ka një ndikim shumë të madh tek zoti Basha. Mendoj se zoti Berisha është në një lloj mënyre ideatori apo arkitekti i kësaj, por në hije. Pavarësisht se as ai vetë se pranon dhe as zoti Basha nuk e pranon, por unë mendoj se kur zoti Basha erdhi në politikë dhe pasaj në kryet Partisë Demokratike, në qëse kujtohet ishin ndërkomtarët ata që e mirë pritën si një djalë që vinde nga përëndimi, shkolluar, me një statur të pajqët, pa fjallor agresiv, pa tonet e larta. Mirë po, zoti Basha tani sa vjen edhe po e ritmë tonin edhe po e trash zërin në kuptimin e figurshëm. Që unë mendoj që
është zoti Berisha, modeli i tij, po edhe frymëzuesi i tij. Kur ne presim të gjithë shohim një protest, dhe për të parë se çfarë ndodh edhe në regji, pjesa e koordinimit me gazetarët, por ku theksohet më tepër vëmendja, tek imazhet apo tek lidhjet e drejtë për drejta ku gazetarët japin informacionet? Çka është më e rëndësishme të shihet në një protest? Sepse janë të lidhura të dyja, patjetër, sepse ne japim imazhet, mirëpo aty janë mira njerëz, janë 10 kamera të themi, të cilat sigurisht që s'mund të sillin çdo detaj. Gazetarët shërbejnë për të sillur atë që ka vështirësi në transmetimin e gjithçkaje. Dhe gazetarët sillin atë që ne nuk mund ta shohim, as ne në regji dhe as operatori në objektivin e tij. Gazetarët janë aty në teren, prekin, dëgjojnë, shohin dhe ata e sillin dhe e përcjellin nëpërmjet transmetimeve live. Janë shumë të lidhura të dyja dhe s'mund të bësh pas njërin dhe pa tjetrën. Janë të dyja shumë të lidhura. Edhe një pyetje të fundit përpara se të kalojmë tek rubrika gazmore, që në fakt për ta çliruar pak sa situatën në pritje të asaj se çfarë do të ndodhë ditën e sotme. Nëse ne do të shohim përsëri dhunë ditën e sotme, kush e mban përgjegjësinë për këtë dhunë në opinionin tuaj? Kujtoj këtu deklaratën e presidentit Meta që shprehet përgjegjësinë për dhunën e ka opozita. Dhunën, autori dhunës do ta mbajë përgjegjësinë patjetër. Organizatorët e protestës, individ caktuar që ne i shohim më pas që ata që ushtrojnë dhunë dhe ata që frymëzojnë për të ushtruar dhunë, ata që nuk bëjnë thirrje për të mos ushtruar dhunë, ata do ta mbajnë përgjegjësinë. Anila, faleminderit për këtë bisedë në emisionin kjo javë. Ishte kënaqësi dhe më pas jam e bindur do të vijoni të jeni pas kuinte në regjinë e News 24. Të falenderoj që ishe pranishme.